Ta była przyjemna, darmo żyje z wagą fit, zonde dokąd dojpliu, jucie nini bez się si, kunga i męci des lat, a die lat na cieli mblu, ju o uje do bezori, kunga i męż pliu. Jemi në udhëtimin e radhës me Hula Ekstirana. Kemi ardhur në Kakunj. Çfarë do të bëjmë sot Denisa? Denisa do të jetë guida jonë, është nga Discover Albania, nuk gaboj me klubin. Kështu që do të shkojmë në tek Ujvara e Shkëmbit Askolaj. Këtu jemi në fshatin Kakunj, që ndodhet 26 km larg nga Tirana. Është një destinacion shumë afër Tiranës, kështu që nuk duhet që të largohemi shumë larg nga Tirana për të kaluar një fundjavë të bukur. Tirana na ofron shumë mundësi, kështu që pse jo ti shfrytëzojmë. Atëherë fshati i Kakunjës përbëhet nga 500 banorë. Wow. Dhe po, aktivitetet kryesore ekonomike që kanë është dëbujtësia dhe blektoria, shuhen për gjelat e detit. Okej. Okay. Dhe të rinjë pa rrugës. Dhe luam rrugës ke gjelat e detit. Tani, se nuk kam bërë ende prezentimin e gjithë të regotave të bukura dhe punave të bukur që kam me vete. Janë vajta konkurente të Miss Universe Albania, na shoqëron Piro që është fotografi zyrtari Miss Universe Albania. Do të bëjmë sot shooting foto shumë të bukura në majën e shumres edhe në Shkëmbin Askola. Edhe gjithashtu me ne Steve Melo që ja duam zërin, ja duam këngët, këndojmë bashkë me të, do bëjmë qefë si gjithmonë. Kështu që na ndiqni në udhtim, ne do të zbulojmë pas pak gjëra të tjera. Gozat më të bukura shqiptare, me muzikën e Steve-it edhe me ushqimet që i përgatiti për ne me shumë dashuri Helios Catering. Ku më mirë se sa në piknik, këtu në këtë fushë të fshatit Kakunj, në këtë energji të mirë. Shpresoj që ta kemi përcjellë edhe tek ju edhe t'jeni kënaqur bashkë me ne në këtë udhtim drejt Ujvarës së Askolaj. Okej, okay, se tani duhet të mësoj këto vende pak nga pak. Tani jemi duke shijuar këtë momentin në natyrë me melodinë e gjenkallave edhe të gjethëve të pleqit që frynë. Unë besoj që jeni kënaqur sot, goca. Po, shumë sot. Ishte një ditë shumë e veçantë.
edhe grupi ishte shumë fantastik. Pavarësisht se rrugtimi ishte shumë I vështirë për mua personalisht, u kënaqëm shumë, ishte shumë e rëndësishme, domethënë që njohëm njerëz të rinj, u bëm që gjithë bashkë, edhe bëm një aventurë shumë të bukur, dhe unë ja u sugjeroj që gjithë të rinjve që do vinë, se është vend fantastik. Me një terren paksa të vështirë, por që e përfunduam me sukses dhe tani jemi duke shijuar natyrën. Edhe muzikën e Stevit, që atje po vënamin byrek, byrek, osta mura. Është rëndësishme që të ketë energji grupi, edhe sot kjo energjia nuk na mungoj, edhe falë dy guidave tona shumë të mira, Mariana dhe Denisa I kemi atje, tani jemi ndarë kështu se cilin në habitatin e vetë, po besoj që e kemi përcjellë energjin të kjo. Do takohemi në udhëtimin e radhës, sërish në Ulaj Tirana. Na ndihni. Ku ke ti moja ishe moj te mola Aman te mola Aman te mola Ti te mola shkoj se moj te mola Aman te mola Aman te mola Ha dhe mori mas Një farvatin e me jemi da Se kjo do skon Ta shetri në don Ajshe, ku ke ti moj Ajshe Ajshe, ku ke ti moj Ajshe, he he Ajshe, ku ke ti moj Ajshe Ajshe, Ajshe Aman te plepi, aman te plepi